Ne emnisia speciale komando EUCKS me emrin Tigra të zi, jemi të specializum për një luft guerile me aksione blitz. Në anën e majtë gjindën snajperistat, e qënë Shqiponjës është vëzhgus, ju afrohet sërve shumë ofër. Snajperist dit e ka pseudonimi në rosh, se në nënë që është i ombel. Ja, pra, këta janë këta snajperista. I kemi armatimin anti-tank, edhe më shumë të jedonë që të armatim. Këtë tjerë tjënë, jo të shkëfni, me kalasha. Morali ty në luftë rakë është qaqë nivellin e nalë që së besoj se do të kishte ushtar tjetër i tjera visëv moral, sukur se kanë Tigra të zi.